Tensionet në shtëpinë Big Brother VIP duke si nuk pas kanë fund. Francesca është përplasur sërish me Heidin dhe nuk është kursyer as pak me ofendime. Teksa banuria po konsumonte në tavolinë me Romeon, Francesca i afrohet dhe i thotë se është një femër e dështuar që kërkon vëmendje duke shkuar nga një reality në një reality tjetër. Ajo ka vijuar në ofendime duke i thënë se vetëm gjë që Heidi di të bëjë është llapet në percepat e shtëpisë me të dashurit. Francesca i thotë: "Po zemra e vogël, unë s'të përfill fare. Vajza si ty lutet që të jesh shoqe me mua. Ti nga ajo që je, erdhe mu afrove mua, doje të më bëje shoqe. Por kur e pe që si jam aq kapaciteti ure sa je mësuar të merresh ti, tentove të më përdorje, ti je një qen i lagur. Shkollaku në përcepat e shtëpisë aq kapacitet ke që të dalësh pak në kamër. Esta një femër pa lidhje, je duke shkuar nga një reality në një reality tjetër për vëmendje." Nërsa Heidi i thot, unë jam ajo që të të shmend ty, Francesca i drejtoj sërish duke thënë, një fucking loser që kalon dhe provokon për pak vëmendje. Për informacionet të minutës së fundit, bëni subscribe kanalin Zona VIP.